Kjo ur në qytetin spanjoll të Valencias nuk është goditur nga raketat, por nga sasia e madhe e ujit dhe baltës që goditi rajonin të njëjtën gjatë përmbytjeve masive, që deri më tani kanë lënë të vdekur 214 njerëz. Pamjet me dron shpërfaqin një qytet turistik që nuk ngjason më si i tillë. Shiu intensiv i shoqëruar me breshër brenda 8 orësh e shndroi Valencia në një zonë të katastrofës natyrore. Puna e pastrimit të zonës nisi në Qiva, rreth 30 kilometra nga Valencia të dielën 5 ditë pas përmbytjeve vdekjeprurse. Kryeministri i Spanjës Pedro Sanchez njoftoi se qeveria po dërgonte 5000 trupa të tjerë të ushtrisë për të ndihmuar në kërkimet dhe pastrimin e zonës, përveç 2500 ushtarëve të dislokuar tashmë. Que aún hay casas y garajes bloqueados, municipios anegados. Situata në të cilën po jetojmë është tragjike, është dramatike. Po thuese me siguri, po flasim për përmbytjet më serioze që ka parë kontinenti ynë deri më tani në këtë shekull. Dhe jam i vetëdijshëm se përgjigjja që po jepet nuk është e mjaftueshme. Unë e di që ka probleme dhe mungesa të rënda. Njerëz të dëshpëruar që kërkojnë të afërmit e tyre. Njerëz që nuk mund të hyjnë në shtëpitë e tyre. Shtëpi të shkatruara dhe të varrosura nga bajta. E di që duhet të bëjmë më shumë. Tragjedia është tashmë katastrofa më e rëndë në Europë e lidhur me përmbytjet që nga viti 1967 kur të paktën 500 njerëz humbën jetën në Portugali.